Përshëndetje të nderuar teleshikues, lajmi mbrëmjes është ajo që pritej, që i Ftuari ynë të martën, antari i kryesisë së Partisë Demokratike Ort Bashje pojnë në këtë studio, pra që Partia Demokratike nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Kjo është e paparë dhe e padëgjuar më herët në këto vite të pluralizmit shqiptar, asnjë forcë politike nuk e ka bërë këtë, as vetë demokratët në 97-ën, kur nuk bënin dot fushat për te Tiranës, dhe as vetë socialistët në 96-ën, pavarësisht se ditën e votimeve me 26 maj socialistët rroqin komisionerët, por kësaj here demokratët dhe aleat e tyre me sa duket as nuk do të regjistrohen fare në komisionin qendror të zgjedhjeve. Ky pra është lajmi i mbrëmjes së sotme që e keni ndjekur menjëherë direkt në A2 CNN, fill pas mbarimit të mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Ne këtu në studion tonë do të kemi rast ta trajtojmë në vijim javën e ardhshme, por sot do të qëndrojmë planit fillestar, planit që kishim menduar më herët për të mos folur për politikë, ose të paktën jo drejt për politikë, sepse në një moment ndoshta do ta prekim pak qeverinë. Sot i Ftuari është një kampion i trefisht Europe në peshëngritje, Briken Calja, kampion, mirë se erdhët në program. Faleminderit për ftesën. Vetëm pak ditë më parë ju ishit në Gjergji në kampionatin Europian, ishit përpara një viti ishit kampion i trefisht, 3 medalje ari, e paparë dhe pa dëgjuar kjo në Shqipëri, kësa here shkuat për të mbrojtur titullin, arritët menit medalje të artë, në njërin stil dhe nën kampion në pastaj në të dy stilet bashkë, që do ta shpjegojmë pak jo për këdo që është vërtet shumë familjar me termat e peshëngritjes. Gjithsesi një sukses nën kampion Europe zyrtarisht në dy stile. Shkëputje dhe shtytje. Këto janë stilet që ka edhe dy garshin. Edhe dy garshin. Si ndjeni? Normalisht ndjemi vërtet shumë i gëzuar sepse janë arritje shumë dhaja. Po flasim për medalje are në Europë, jo thjesht një kampionat shqiptar apo kampionat dagje, sepse këtu mund të transmetohet dhe si thjesht një kampionat i rëndom i lagjeve, por është një kampionat që kemi të flasim me Europën, me shtete që janë jashtëzakonisht shumë të përparuara dhe të fuqishme në këtë fushë. Sikur është për shembull Bullgaria. Pa diskutim, sepse Bullgaria është një ndër ato shtete që ka shpik sportin peshëngritjes. Për mos harrojmë që morën medalje ari, janë 4 medalje ari në 2 vite rresht dhe 2 argjendi. Jemi të thotë që është një rezultat jashtëzakonisht shumë i madh, është historik, është një rezultat që s'e ka arrit askush më përpara, janë 2 vite rresht. Por mënyra si është transmetuar këtu në Shqipëri është vërtet vërtet keq, më vjen vërtet keq sepse nuk është transmetuar realisht siç është. Sepse mos harrojmë që janë dhe kualifikues indirekt për Lojërat Olimpike. Është jashtëzakonisht është shumë ashpër, shumë shtete kontribuojnë jashtëzakonisht shumë të mëdha për të arritur diçka të tillë. Pra ju jeni kualifikuar tani për Lojërat Olimpike? Ka marrë, domethënë, të gjitha ato, domethënë që kanë kushtet që kërkon Federata Botërore brenda kampionatit botror dhe pikë të rëndësishme, domethënë që është indirekt kualifikues për Lojërat Olimpike. Ju morët medaljen e arit në stilin e shkëputjes, me 156 kg. Tentova dhe rekordin Europian, sepse asnjëherë nuk s'është folën në mediat e vendit. Që tentuat rekordin? Tentova, domethënë kam tentuar 2 herë në stilin e shkëputjes 160 dhe 2 garshin, domethënë ishin thjesht 2-3 sekonda në Cila nga këto është medalja e artë që fituat kësaj here? Është kjo, domethënë kjo është medalja e arit. Mundem? Po patjetër. Kjo është medalja e arit, domethënë që është marrë në stilin e shkëputjes. Goxha pesh. Pa diskutim, sepse nuk e dia i bëjnë enkas të rënda për ju të peshëngritjes me medaljet. Më ka qelluar një herë të kap medaljen e Luiza Gegës, atletes tonë, ishte pak më lehtë se sa kjo e peshëngritjes. Po flasim për peshëngritjen. Nuk e di regjia nëse mundet ta fokusojmë pak medaljen. Kjo pra është medalja e artë në stilin e shkëputjes 156 kg, apo jo? Po. Okej, ja pra. Medalja. Mirë, përse nuk arritët dot pastaj në shtytje? Çfarë ndodhi? Po t'i keni vënë re, domethënë duhet specialistë më saktë ta citojnë këtë pjesë, nëse keni vënë re, domethënë ke 183 prova parë që mund ndikonte dhe mund të digja. Ishte domethënë një gabim i gjyqtarisë, ishte momenti që unë vendosën gjoks, edhe moment për ta shtyr lart, domethënë dola pak para dhe u mundova domethënë që të stabilizohem, por gjyqtaria më ka dhënë fall, ajo është pa drejt, por gjithsesi domethënë tani shikon më imësisht gjërat, domethënë që ajo është me 100% fati i gjyqtarisë.
Unë duhet ta kisha shty realisht, domethënë ata pastaj diskutoheshin, por është shumë vonë domethënë për ta diskutuar këtë temë, domethënë ishte fal pa drejt. Është një provë e mohuar, domethënë që më kushtoi jashtëzakonisht shumë për kampionatin. Për ata që ndoshta nuk janë familjar me sportin e peshëngritjes. Shkëputja është kur e kap nga toka dhe ngre direkt lart, kurse shtytja është kur e vendos në gjoks, pra kjo që ka ndodhur te ju dhe pastaj e shtyn në shau kur vjen ke stili i dytë. Te stili i dytë, po. Pra, teknikisht ju nuk është se keni të pamundur ta ngrini peshën që tentuat pa diskutim në Europian. Pa diskutim, domethënë sepse testet, domethënë provat që unë i kam bërë edhe në palesë dhe kam bërë 186 kampionat botror vjet në datë 1 nëntor. Nuk është që ishin prova të reja dhe e kishte të pamundur. Ishin punë sekonde dhe për shkak presionit, domethënë sepse ndikoi jashtëzakonisht shumë prova parë, sepse prova parë është vendimtare ose gjithë kampionatit. Ju thatë që kampionati Europian ka shumë shtete, pra nuk është ballkanik, nuk është mezetar, është Europian. Dhe kush futen? Europa është ka shpik peshëngritjen. Dakor, po kemi shumë sot edhe në Kinë, pra edhe kur kalohet në një nivel botror, pastaj Kina me 1 miliard banor, imagjinoni se sa dënësim peshëngritjes ka. Kina është vitet e fundit dhe din shumë mirë domethënë si servitet Kina, jemi shumë larg. Dakor, po mbetemi pak në Europë. Pra ju kishit një kompeticion të drejtë për drejtë me një bielorus likar dhe me bullgarin anë drejt, me cilin e keni dhe rus. Rus dhe të bashkë me spanjollin. Këta janë, le të themi, Bullgari Andrev është që keni pasur kompeticionin të drejt për drejt me të. Edhe Bielorusi, sepse ishte në kampion bote. Kjo s'është përmendur asnjëherë, ishte në kampion bote në kampionatin që lan pas. Edhe ishte luftë jashtëzakonisht shumë e fortë, sepse kemi të bëjmë domethënë me staf, mos harrojmë që kishin të vështirë dhe uniformat. Dhe gjë. Do flasim pak për vështirësi. Si arritet? Jeni stërvitur në Gjeorgji? Në 2017. Në 2017 për 2018. Si vjet? I kam bërë me stafin tim, trajnerin tim, Geraldin. Pavarësisht se kampionati ishte në Gjeorgji, ju keni zgjedhur të stërviteni këtu. Po, kjo ishte për shkak dhe arsye personale që kisha familjare dhe ishte kjo mënyra që të stërvitem këtu në Shqipëri. Flisni diçka për stërvitjen. Ju jeni lindur dhe rritur diku afër Cerikut, në Shterm. Në Shtermen. Në Shtermen të Elbasanit. Pra është një fshat. Fshat, qytez dhe ju keni zgjedhur të vazhdoni dhe sot që flasim të jetoni, pra ju keni ardhur në studio direkt nga nga Shtermeni. Shtermeni, nga banesa juaj për në Tiranë. Si stërviteni? Duhet imagjinojmë në atë memorien tonë kolektive, ku di unë, Rocky Balboa apo filmat që shohin me njerëz që rinë sa më afër pjesës rurale apo të egër. Zona rurale, domethënë është fiks, domethënë si pjesa e filmit të Rocky Balboas. Fiks, domethënë e njëjta histori mund përshtatet edhe më saktë. Pse? Keni zgjedhur vetë? E keni të pamundur të shkëputeni nga vendlindja? E kam zgjedhur për shkak profesionit që unë kam, sepse është thjesht edhe pamundur kosto jashtëzakonisht shumë e lartë, domethënë që unë vit stërvitem këtu në Tiranë. Pavarësisht se jam dhe me ekipin e Tiranës, por atje domethënë kam gjetë qetësinë, domethënë punoj larg presionit dhe larg gjithëve. Kam gjetë qetësinë e duhur për të stërvitur. Jo më kot të pyeta për stërvitjen në Tiranë dhe në Gjeorgji. Më kanë thënë, me sa jam informuar, që në Gjeorgji ndoshta ta prekim pak pjesën e tretë, pjesën e dopingut, por mënyra se si stërviten është, le të themi, më tolerante me vitaminat që ju japin, dhe më thanë, më sugjeruan të pyes si ka qenë stërvitja në Gjeorgji. Stërvitja në Gjeorgji ka qenë një ndër ato stërvitje më të veçanta që unë kam bërë karrierën time dhe jam formuar, domethënë edhe pse është e vërtetë që në Gjeorgji nuk ka lidhje fare me medikament, domethënë sepse është bë këtu në Shqipëri, është bë jashtëzakonisht shumë e madhe. E kuptoj shumë qartë. Vitaminor. Mos harrojmë që sot Gjeorgjia ka sportistë më të mirë në botë, ka trajnerë më të mirë në botë. Pak për peshëngritje, shkolla ruse bazohet në Gjeorgjinë dhe Armeninë, domethënë janë universitete që bazohen këto dy shtete. Janë mjeshtrat e peshëngritjes. Dakor. Domethënë ka qenë një stërvitje, le të themi, e pastër tek e fundit. Pa diskutim, sepse janë bë, mos harrojmë, nga Gjeorgjia deri tani që ne flasim, unë kam bërë mbi 15 teste antidoping.
Dakor, do flasim edhe për dopingun pak më vonë. Stërvitja në Shqipëri si karakterizohet, nga se kush të asiston, kush... Ta bëjmë krahasimin, është tamam si media e Shqipërisë me Amerikën. Ndryshimi është i njëjtë. Domethënë, nuk ke staf. Pa diskutim. Këtë njëjtin problem që kanë mund të krahasojmë me profesorë, ata janë profesorë peshëngritjes. Ke të njëjtat probleme me ata që kanë Luiza Gega ndoshta apo pa diskutim, jemi të gjithë individuale. Thash, një ndër ato që mund kanë bën, a ka më profesionist, më thënë për të bën më besues ndaj shtangës, është domethënë stërvitja e periudha që unë në stërvitjen e Gjergjim kanë ndryshuar krejtësisht mendimin dhe taktikën për të stërvitur. Pse? Në çfarë mënyrë? Programi që është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, mënyra si trajnohesh, një ndër ato domethënë me riaftësimin, gjitha jashtëzakonisht ndikojnë jashtëzakonisht shumë. Nga problemet që kanë sportistët individual çdo vend botës. Në Shqipëri janë rikuperimet. Pa diskutim. Izmir Smajlaj, Luiza, pa diskutim. Ju ndoshta peshëngritësit. Thash, një ndër ato pikat që unë kam gjetur, që është pikë ky që thash, është riaftësimi për tu stërvit të nesme, është domethënë stërvitja dhe kjo është e gjithë domethënë çeti i suksesit. Këtu ja del. Këtu është e pamundur. Pamundur. Sepse nuk kemi një mjek profesionist për këtë fushë, është thuajse e pamundur, është je i humbur në çdo drejtim. Si shkove në Gjeorgji atëherë në këto kushte stërvitje në batumit e Gjeorgjisë, pra vendi që ti thua se bazohet gjithë stërvitja jote dhe shumë të tjerëve që e kanë ngritur stërvitje në nivel tjetër të peshëngritjes. Kjo është një rastësi. Duke pasur parasysh që nga 2018, pra 2017 përgatitej botërori e Europianin e 2018, ku ishte medalje 3 fisht. Vetëm për kuriozitet, këto janë 3 medaljet e 2018-s. Ndoshta regjia në një moment janë këto 3 medaljet, pra kjo dhe 3 të tjera, pra është 2 garshi, shkëputja dhe shtytja. Po, janë që s'kishte ndodhur ndonjëherë. Absolutisht. Dakor, pra nga 2017 deri në 2018 je stërvitur në Gjeorgji, je rikthyer këtu. Si shkove kësaj herë në Gjeorgji? Kjo ka ndodhur me këto vështirësi që po thua të stërvitjes. Kjo ka qenë rastësi më saktë, sepse kam pas lidhje me trajnerin Gjeorgjan, nuk kam shkuar domethënë ke federata, me trajnerin e ekip kombëtar Gjorgja Zanicë, që është dhe kampion olimpik, është trajneri aktual i kombëtarës Gjeorgjan, ndër më të suksesshëm në botë, që ka dhënë sportistë më të mirë sot. Dhe kam pas vite domethënë lidhje dhe komunikimi që kisha qenë dëshirë, domethënë duke pa dhe sportistët si është Lasha Talakadze, që është sportisti më i mirë i globit sot, dhe kisha ëndër për tu stërvitur. Dhe në tavolinën bisede që më bëjnë kampionatet botërore dhe Europian me Gjorgjin, ishte që unë kisha domethënë shumë dëshirë dhe ëndër tu stërvisa me të. Ishte viti 2017 që është zhvilluar dhe kampionati Europian Shqipëri me drejt. Erdhi në Shqipëri dhe më ka çu një SMS Briken, po vi në Shqipëri dhe dohet më çosh me 2-3 pika domethënë për të pa dhe për të vizituar. Dhe u tregova i gatshëm, çova me pikat, dolëm dhe thash një ndër dëshirat e mia është prap ëndra domethënë për të ardhur të stërvitem me ty. Pa diskutim tha, do të marr personalisht, ajo me federatën sepse janë procedura tjera. Dhe pranova që unë të shkoj atje, më futi me pjesën e ekipit kombëtar të tij, domethënë me kampion olimpik bëja ngjitur me një vëdan, që është e pamundur të paktën për shtetin, jo për ne, por çdo shtet domethënë të pranoj një sportist më kundërshtar për tu stërvitur. Dhe ishte domethënë një ndër ato dëshirat e mëdha dhe ja arrita qëllimin që të shkoj të stërvit me dia. Shumë mirë. Jam një ndër njerëz më me fat që kam arritur të stërvit me dia. Kur erdhe në Tiranë, pritja ishte madhështore në stadium, njerëz që kishin dalë të prisnin, sportdashës, njerëz të afër, njerëz thjeshtë. Domethënë, ne si kombë e ndjejmë her pas here të nevojshme që figura si ti apo sportistë të tjerë nga Shqipëria dhe Kosova të ngrenë lart flamurin shqiptar. Përpara disa ditësh ke bërë një, le të themi, shpërthim në rrjetet sociale, në Facebook dhe në Instagram, ku je aktiv, ku thoje çfarë duhet bëj më shumë një kampion në mënyrë që të tërheqi vëmendjen. Pa diskutim, sepse mos harrojmë
kemi edhe 4 medalje në tavolinë, është një rezultat që s'e ka arrit askush më parë dhe nuk pa, domethënë nuk pa një bum. Bum më të madh, domethënë e marrin skandalet. Nuk përflitet këto rezultate, domethënë e kanë zbeur rezultatin. Po ti shikosh të gjithë studiet televizive që merren me pjesën e sportit, domethënë është thuajse nuk përflitet fare. Ishte një çast, domethënë në sekonda domethënë që përfol dhe anashkaluan, sikur thjesht të bëj një kampionat shqiptar të kaq. Dakor, ne do ta prekim më në gjerësi në pjesën e dytë të programit. Edhe një pyetje, kjo ndodh sepse mungon dashamirësia, sepse në këndvështrimin tënd se janë, le të themi, edhe deri diku skeptik për faktin se si ka shkuar me ulje ngritje historia e peshëngritjes shqiptare. Se ti jemi realist, peshëngritja shqiptare ka pasur kulme shumë të mëdha, por poaj sa ka pasur dhe njolla të errta të saj. Pa diskutim. Apo për shkak se aktualiteti është kaq ritmik në Shqipëri dhe ngjaret saqë duket sikur sfumohen rezultatet sportive në sporte individuale. Besoj që është aktualiteti që ndodh në Shqipëri, domethënë sepse këtu përflitet më shumë për skandale, nuk përflitet për ata që punojnë korr një sukses. Unë jam Brikeni mbi të gjitha, e kam vërtetuar që jam një sportist i kalibrit djathtë një shumë të lartë, sepse po flasim për Lojërat Olimpike dhe nuk është fol asnjëherë. Kam dalë 5 në Lojërat Olimpike. Të paktën për vendet që jemi ne është e pamundur. Lojërat Olimpike për ta sqaruar për televizionistët janë 2016. Ende më të vështira se pa diskutim. Çdo lloj kompeticioni tjetër pa Europian diskutim, sepse është 1-4 vjet dhe atje shkojnë gjithë me kualifikim. Nuk shkojnë si në Europian. Domethënë është kompeticioni më i rëndësishëm i eventeve sportive. Dakor. Ne do të kalojmë një ndërprerje të shkurtër dhe do të rikthehemi menjëherë dhe në pjesën e dytë të programit një person që unë e njoh dhe që të kishte shumë për zemër, do të jetë një lidhje drejt për drejt nga një ambient tjetër këtu na dy. E kam fjalën për presidentin e nderit të Federatës Shqiptare të Peshëngritjes, akademiku Darbeqiren, me cilin do të prekim pak pikërisht pjesën e trajtimit tuaj të munguar sipas jush dhe ti të pavarësisht rezultateve pra që janë për të lakmuar. Kështu që të nderuar teleshikues, jemi në këtë bisedë drejt për drejt me Briken Caljan, do të qëndroni me ne dhe do të rikthehemi menjëherë pas pak. Rikthehemi sërish në studiot nderuar teleshikues në këtë bisedë drejt për drejt me Briken Caljan, nën kampion kësaj here i Europës në peshëngritje, por kampion në stilin e shtytjes, shkëputjes, medalje artë, ndërkohë që një vit më parë keni qenë kampion i 3 fish, pra në 2 garesh, shkëputje dhe shtytje. Kemi folur në pjesën e parë pak për mënyrën se si ju stërviteni, ju më thatë që jeni stërvitur me një nga trajnerët më të mirë gjeorgjan, keni pasur në 2017 keni shkuar në Gjeorgji, ku jeni stërvitur atje. Pastaj këtu Shqipëri jam stërvitur me Gral Toskën. Me? Gral Toskën. Me zotin Toska, po. I cili dhe ai kishte një shpërthim pozitiv në momentin kur ju fituat në medaljen e shkëputjes në Gjeorgji. Doja vetëm të ndalesha një moment tek ajo që u bë shkas në fakt që të lini politikën sot dhe të merreshin pak me ju, me peshëngritjen, një status i juaj në rrjetet sociale, unë e përmenda pak pjesën e parë, është ky regjia na e mundson, çdo thot 4 medalje ari dhe 2 argjendi, gjatë 2 viteve thonë ju 2018-2019 u arritën rezultate historike për sportin shqiptar dhe për peshëngritjen në veçanti, peshëngritjen në veçanti, por ju e ndjeni sot se nuk keni vëmendjen që ju mendoni se meritoni. E para kishit me mediat, dhe sipas jush është gjithë pjesa tjetër e aktualitetit që i mbivendoset rezultateve tuaja sportive, por kam përshtypjen, nga sa kemi komunikuar bashkë dhe përpara programit, e keni dhe me shtetin. Pa diskutim, sepse po të marrim minimalisht, më thënë, nuk unë s'kam kërkuar shpërblim, sepse prez analiza në dopingut, nuk jam nga ta që nxitoj. Pra është historia e përhershme e shpërblimeve. Minimalisht, një zyrtar i ministrisë do të bëjë thjesht një semesërimi, minimalisht, sepse ato medalje i përkas Ministrisë Sporteve. Nuk ju ka bërë askush me... Absolutisht, qoftë dhe një semesërimi. As nga Ministria? Absolutisht asnjëri. Kryeministri le të themi ka qenë i zënë, po as kryeministri, as kryetari i Bashkisë Tiranës? Jo, fare. Ju jeni pjesë e klubit Tiranës? Po. Po nga klubi, keni pasur kontakte? Deri tani jo. Më fal. Ju gara është zhvilluar në datë 9. Sot jemi data 18, pra kanë kaluar 9 ditë. Zero kontakte? Zero kontakte.
Edhe pse janë marrë, më thonë, pavarësisht se keni ardhur me këtë medaljen e artë? Pavarësisht gjithçka, çdo rezultati. Pse kështu? Duhet pyesim ata. Kjo s'mbetën, domethënë detyra ime ishte drejt këtu. Detyra ime kam bërë, domethënë ditën që un kam bërë kampionatin Europian, kjo ishte detyra ime. Atëherë un kam një lidhje drejt për drejt, sikurse e njoftova para se kalonin në reklam, presidentin e nderit Federatës Shqiptare të Peshëngritjes, akademik Gudar Beqiren. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Profesor, është kënaqësi që ju kemi këtu mes nesh. Ju jeni ndoshta shembulli i veçantë, i jashtëzakonshëm që tregon se peshëngritja mund të shkojë paralel edhe me mendjen. Ju jeni akademik, matematicien, keni qenë kryetari kryetari i Akademisë së Shkencave, sot jeni rektori i Universitetit Mesdhetar. Pra një shkencëtar i cili është marrë në jetën e tij dhe me peshëngritje dhe është edhe arbitër ndërkombëtar në peshëngritje. Kështu që kjo përkatësia juaj në peshëngritje ju ka bërë të jeni shumë afër këtyre djemve, të cilët dhe vajzave, të cilët janë marrë me peshëngritje, e kanë ngritur lart sportin shqiptar të peshëngritjes dhe në këto momente të paktën ndihen jo aq të vlerësuar sa do doni të ndiheshin. A keni një koment për këtë që thotë Brikeni, që deri sot 9 ditë më pas askush nuk e ka uruar, askush nuk e ka marrë në telefon ose me një mesazh për të filluar bisedën bashkë? Po, edhe unë mendoj që duhet të kishte një vlerësim të tillë moral për Brikenin, pra mund t'i kishin lënë disa punë këto drejtuesit për cilët edhe Brikeni pretendon që duhet ta kishin pritur. Por mua nuk më vjen shumë keq për këtë, se sa më vjen keq për diçka tjetër, që nuk vlerësohet Brikeni dhe shokët e tij në bazë një vendimi të Këshillit Ministrave, që është azhonuar disa herë, dhe sot jemi në një vendim të qeverisë të marrë në datën 14 nëntor të 2018-s, i cili flet për gjithë vlerësimin që i bën qeveria jonë për momentin, peshëngritësve të nivelit lartë dhe gjithë sportistëve të tjerë të sporteve individuale që arrin nivele të larta ndërkombëtare. I referoheni duhet të qëndroj dhe kjo është shumë e rëndësishme për gjithë sportistët. Urdhëro? I referoheni këtij dokumenti, kam përshtypjen, është ky vendim i Këshillit Ministrave i fundit apo jo? Po, është vendimi i Këshillit Ministrave datë 14 nëntor i 2018. Ky është i fundit, pra është përmirësuar vazhdimisht. Dhe kjo qeveri ka rritur bile edhe kuotat e shpërblimit të sportistëve të nivelit lartë. Por ka diçka. Ky vendim qeverie është shumë i qartë, pra qeveria e ka bërë vërtet punën e saj në mënyrë perfekte, pra ka nxjerrë një vendim qeverie për mua jashtëzakonisht korrekt në lidhje me vlerësimin e sportistëve të nivelit lartë, ku në nenin 1.1 të këtij vendimi thuhet shprehmisht që kriteret përcaktohen sipas rregulloreve të federatave botërore ndërkombëtare, pra të sporteve përkatës. Dhe në qoftë se i kthehemi rregulloreve së federatës botërore të sportit tonë, pra të sportit peshëngritjes, e cila ndryshon çdo 4 vjet dhe kemi një rregullore pra të fundit fare të vitit nga 2017 dhe deri në 2020, funksionon kjo rregullore, pra është, si themi, statuti, ligji i Federatës Botërore, dhe në këtë rregullore është përcaktuar saktë se kush janë ato që duhet të vlerësohen pra me medalje, ari, bronzi, argjendi dhe bronzi. T'ju ndërpres një moment. Dhe këtë e ka përcaktuar në mënyrë të saktë. Urdhëro? T'ju ndërpres një moment, profesor. Alo. Profesor, po, kemi pak momente distancë me zërin, kështu që po të thoja t'ju ndërpres vetëm pak momente për ta bërë më të qartë për teleshikuesit. Pra, përveç faktit që Brikenin nuk e kanë uruar qoftë me mesazh, kemi një problem që është një, le të themi, gangrena e sportistëve në Shqipëri, është çështja e shpërblimit. Pra, në rastin konkret Brikeni ka marrë një medalje ari në njërin stil dhe shpallur nën kampion. Ndërkohë që ju, duke ju referuar këtij vendimi të Këshillit të Ministrave, dhe unë pata rastin ta shfletoj përpara se të futem në program,
Neni që ju referuat, pra neni 1.1, flet për kriteret e përcaktimit nivelit lartë sportiv për tritur dhe thot, për të qenë i sakt, se kriteret e përcaktimit nivelit lartë sportiv për tritur në sportet individuale, në përbërjet e ekipit kombëtar si dhe ekipet kombëtare të sporteve kolektive për lojërat olimpike të përcaktuara, për sportet olimpike të përcaktuara të miratuara nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar dhe një sport olimpik është dhe peshëngritja, të jenë rezultatet arritura në aktivitetet ndërkombëtare zyrtare sipas klasifikimeve përfundimtare të përcaktuara në rregulloret ndërkombëtare si më poshtë vijon, vendi i parë deri në vendin e tretë në kampionatet europiane, vendi i parë deri në vendin e tretë, rasti i Brikenit, çfarë thotë ky dokument, që është dokumenti i rregullores Federatën Botërore e Peshëngritjes, thotë që në rastin e kampionatit europian konsiderohen si çmime edhe më vete, pra të tre stilet. Jam korrekt, Briken? Po, shkputje, shtytje dhe dy garsh. Pra, Brikeni, sipas për ta përmbledhur, duhet ishte paguar për secilën medalje që ka marrë, në bazë të një bareme të çmimesh që parashikohet në këtë vendim të Këshillit të Ministrave këtu mbrapa. Se është aty është vendim qeverie, nuk është zbatuar, domethënë kryeministri dhe ministrat e kanë dhe historia me dy fjalë, dhe pastaj ju luta komentoni, është që në Shqipëri askush, ose të paktën në rastin konkret Brikeni, nuk po paguhet, por i llogaritet sikur është dy garesh, apo jo? Po. Pra, i bashkohet ndërkohë që s'ka asnjë vendim, asnjë pikë, domethënë tek ligji shqiptar dy garesh. Sa po t'ishte cituar as në Federatën Botërore. Qartë. Dy garesh është vetëm duke ju referuar gjithmonë rregullave të Federatës Botërore. I bie që unë dola kampion Europë shkputje dhe mos paguam. Kjo është anormale. Sepse unë jam kampion Europë dhe kam marrë medaljeare, kam marrë në podium. Jam kampion i Europës. Është kënduar hymni shqiptar e tjera. Dakor, nuk është në aspektin aq moral, sa është në aspektin ligjor. Pra, ajo që po përpiqem të kuptoj edhe që profesori do ta sqarojë dhe ta theksoj është që vetë vendimi i Këshillit të Ministrave parashikon që në rastin e fitoreve duhet i referohemi rregullores së secilit prej sporteve dhe rregulloria e Federatës Botërore të Atletikës, Europianin, kampionatin Europian e parashikon ndryshe nga ç'parashikon parashikon le të themi disa burokratë. Lojërat Olimpike, ku lojërat Olimpike parashikohet në dy garesh, por dhe çmimi në lojërat Olimpike është më i lartë. Absolutisht, unë nuk kërkoj në lojërat Olimpike, sepse në lojërat Olimpike është e qartë, domethënë vetëm dy garesh, e ka cituar dhe Federata Botërore, dy garesh. Profesor, a isha i saktë në përmbledhjen që i bëra pretendimeve që ju keni? A isha i saktë në përmbledhjen që i bëra pretendimeve që ju keni? Edhe një herë përsëritje se s'merdi zëri. A isha i saktë në përmbledhjen që i bëra pretendimeve? Lutem përsërit edhe një herë. Kemi një problem audio, lutem ta zgjidhim me profesorin. Ajo po thoja, pra, a është i saktë pretendimi që i bëra, përmbledhja që i bëra pretendimeve që ju keni për sa i përket shpërblimit financiar për Brikenin dhe jo vetëm për Brikenin, por për këtë do sportist tjetër që merr pjesë në kompeticione të tilla. Endri. Po Endri. Endri, më dëgjon? Ty dëgjoj. Alo, më dëgjon Endri? Nuk bëhet fjalë për pretendime. Nuk duhet thënë pretendime, po duhet thënë të zbatohet vendimi i qeverisë, sepse nuk ka asnjë dokument kudo të kërkosh të shkruar që është marrë një vendim që në këto raste, pra, që vetë vendimi i Këshillit të Ministrave thotë referoju rregullores Federatës Botërore përkatëse, nuk ka asgjë kundi shkres tjetër që të thotë që në rastin e peshëngritjes duhet paguhen vetëm për dy garshin. Kjo është një shkelje që i bëhet vendimi i Këshillit të Ministrave. Dhe kjo shkelje, po ta kanalizosh ashtu siç duhet, ato që e kanë bërë këtë shkelje duhet ta paguajnë, sepse ju kanë mbajtur parat peshëngritësve që ju takon në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave. Këshilli i Ministrave ka vendosur këtë, kanë nxjerr fondet e gjitha dhe dikush aty burokrat nuk i jep atë që i takon peshëngritësve. Këtë kërkoj unë. E para. E dyta, në rastin pra të peshëngritjes është shumë e qartë në Federatën Botërore, pra në rregulloren e saj, është sankcionuar që vetëm për rastet e kampionateve botërore europiane funksionon për të tre stilet, pra dhënia medaljeve e artë, e argjend apo e bronzë. Ndërsa për Olimpiadën nuk e kërkojmë ne, se është vetëm për dy garshin. Pra në qoftë se në Olimpiadë dikush nga peshëngritësit tanë deli pari në shputje apo në shtytje,
nuk shpërblehet, sepse përsëri jemi shumë korrekt, jemi vërtet në një koherencë të plot me vendimin e Këshillit Ministra, ne i referohemi rregullores Federatës Botërore, që nuk e përcakton pra stilin e shputjes apo shtytjes si medalist. Kjo është e gjitha. Faleminderit shumë. Në këtë rast unë them që jo vetëm këto që duhet të marrin konkretisht aktualisht, po duhet i rikthehemi, sepse Brikeni nuk ka marrë akoma plotësisht atë që ka fituar 3 medalje në kampionatin Europian të zhvilluar vitin e kaluar. Faleminderit shumë profesor për këto sqarimet. Nderuar teleshikues, ishim në këtë lidhje drejt për drejt me pak probleme të audios me akademik Udar Breqiren, i cili është edhe president deri i federatës, kurse thash ai vetë është marrë me peshëngritje, është matematicien, por është marrë me peshëngritje dhe është e ka shumë për zemër këtë çështje. Pra, edhe një herë ju quajnë në kompeticione si kampionati Europian nga ministria, personat që merren me plotësimin e shpërblimeve që ju duhet merrni, ju e quajnë dy garesh. Federata nga ana e saj është Federata i ka çuar dokumentin zyrtarisht, domethënë medalja ari shkputje, ari shtytje, ari dy garesh. Ta bëjmë më të thjeshtë për ta kuptuar. Për sa para të munguara që ju thoni duke ju referuar vendimin e Këshillit të Ministrave, ka marrë 1/3. 1/3 e asaj që duhet merret. Për ato domethënë çfarë mund ta kanë me ligj. Unë nuk kërkoj lëmosh, kërkoj ato çfarë mund ta kanë me drejt dhe me ligjin. Pse nuk e hidhni që keni marrë përgjigje nga ministria për çfarë arsye? Deri tani domethënë Akamon s'ka marrë një përgjigje zyrtare sepse ja fusin jashtëzakonisht shumë shkurt domethënë dy garshi. Në qoftë se do të ishte qoftë dhe një pikë në ligjin shqiptar apo në Federatën Botërore që i referohet dy garshit, siç i referohet Lojërat Olimpike. Unë jam plotësisht dakord. Po sigurisht ai çmimi është goxha më i lartë se sa çmimet që kanë garat individuale në Europian. Pa diskutim, pa diskutim. Por këto duhet marrin dhe përgjegjësi sepse nuk është aq e thjeshtë domethënë me një kalim të lapsit dhe merr fund gjithçka. Unë këtë çështje do ta ndjek deri në fund dhe nuk do të ndaj. Çfarë do të thotë deri në fund? Do qoftë në gjykatë. Pse nuk e keni bërë këtë gjë që për një viti të paktën zoti Beqira i tha që ju nuk keni marrë as para 1/3 ne ka marrë me 3 kese, që nuk është normale, sepse dhe vendimi i qeverisë, domethënë, për ka shumë para bëhet fjalë që e merrni me 3 kese për sa? Janë qesharake. Më thuaj një shifër, më thuaj shifër. Janë diku ke 3.4 milion lekë të reja, 34 milion vjetra më saktë, dhe i ka marrë me 3 kese, që nuk është normale, sepse dhe vetë Këshilli i Ministrave e përcakton shumë qartë që këto para duhet të jepen brenda 3 muaj. Një kohë zgjatë, domethënë që është bërë jashtëzakonisht është bërë qesharak më shumë sepse se sa medaljeve që unë kam marrë, sepse unë nuk i kam marrë me kesë ato medalje, i kam marrë brenda një dite, kam marrë 3 medalje ari, ja kam sjellë Shqipërisë dhe s'kam marrë qoftë dhe minimumin e vlerësimit. Në rast se ju do t'i kishit marrë dhe 2/3, shuma do kishte vajtur diku tek 12 milion të reja, pak a shumë, a do t'ishin të mjaftueshme këto para që ju të kishit një stërvitje, le të themi paksa më komode. Më komode. Besoj që po, sepse kushton një përgatitje kushton jashtëzakonisht shumë, sepse bëhet fjalë për trajtim ushqimor, medikamentet, fizioterapi, domethënë është regjimi. Mos harrojmë që ne humbim pjesën më të madhe të kohës duke u stërvitur. Dhe kemi humbur rinin tan komplet duke u marrë me sportin. Por vlerësimin domethënë e vlerësojnë disa burokrat më saktë në ministrinë sepse qeveria është treguar jashtëzakonisht korrekte me vendimin. Dhe ka thënë, i referojnë Federatës Botërore, e ka cituar shumë qartë. Këti dokumenti pra? Këti dokumenti. Ndërkohë që një pjesë nuk besoj që ministri është kundra kësaj që unë flas, besoj që është brenda kornizës, por si ka vajt qoftë dhe një sinjal ministrës për këtë pjesë. S'kam pas një takim minimal zyrtar takim. Pra, për ta përmbledhur një vit nga kampioni i Europës dhe erdha për këtë pjesë të dytë të bisedës. Juve erdhët nga Gjeorgjia kësaj here, nga Europiani i Gjeorgjisë me një medalje ari dhe titullin nën kampion në dy garesh, pra nën kampion e Europë. Keni qenë vitin e kaluar kampion e Europë dhe me 3 medalje ari në të 3 stilet që parashikon peshëngritja. Nuk keni marrë kësaj here që flasim, nga data 9 deri në datë 18 që jemi sot, as edhe një mesazh urimi nga asnjë zyrtar. Pati qoftë edhe një SMS, minimalisht. Nga një zyrtar i çfarëdoshëm që ka të bëjë direkt me profesion ministrinë. Zyrtari i ministrisë, vetë ministria ndoshta, pse jo kryeministri, kryetari i Bashkisë Tiranës, apo megjithatë, nderimet nuk e kanë munguar sepse ju jeni shpallur qytetar nderi i Cerikut dhe kësaj here urdhë kaluar se Skënderbeu nga presidenti i Republikës. Po. Edhe javës që vjen do degurohem dhe nga Këshilli i Qarkut të Elbasanit si nderi
deri qarku të Elbasanit. Ja pra që aspekti moral nuk është se është totalisht i munguar. Presidenti, kur ju dha dekoratën, e ka kaluar ditën me ju. Po. Dakor. Ky është aspekti moral. Pra, disa institucione e luajnë rolin e tyre, disa për harres, për neglizhencë. Kurse vim te aspekti financiar. Aspekti financiar ju thoni. Besoj se neglizhon 6 medalje brenda 2 viteve. E qartë. Kurse për sa i përket aspektit financiar, ju thatë që do ta çoni çështjen deri në gjykatë. Gjykatë administrative. Pa diskutim. Dakor. Mirë, do të kalojmë në një ndërprerje të shkurtër dhe do të rikthehemi më njëherë më pas dhe do të flasim pak për atë që ka qenë gangrena e peshëngritjes. Ju vetë keni rënë viktimë e dopingut, do të flasim pak për këtë dhe sa e mundur është të mbajti pastër sporti peshëngritjes, kur kujtoj që ka qenë një moment në historinë e peshëngritjes kur presidenca e peshëngritjes ka ndruar, Federata Shqiptare e Peshëngritjes është pezulluar nga kompeticionet ndërkombëtare dhe të gjitha këto. Nderuar teleshikues, qëndroni me ne, rikthehemi më njëherë pas pak në Briken Calja. Rikthehemi sërish në studiot, nderuar teleshikues, për këtë pjesë të tretë të fundit të bisedës tonë me Briken Caljan. Kjo foto do na shoqërohet deri në fund, është shumë interesante. Është fotoja që ju keni ngritur lart flamurin shqiptar. Atëherë, në pjesën e parë folëm pak për mënyrën se si dhe kushtet e stërvitjes, pjesën e dytë për interesin e munguar nga ana e autoriteteve shtetërore, jo të gjitha, edhe mungesën e shpërblimit të denj apo të përshtatshëm financiar që parashikon vetë vendimi i Këshillit të Ministrave ai i fundit. Kishim dhe lidhje drejt për drejt edhe profesor Gudar Beqiren, akademik, president deri i Federatës së Peshëngritjes. Por flasim pak për atë që është tani, le të themi, thembra e akilit e gjithë kësaj historie sportive tuaj dhe të peshëngritjes shqiptare. Dikush që ju njeh nga afër më ka thënë një herë që është e pamundur të rish me peshëngritës dhe të mos dëgjosh të flasin për doping. Është paragjykuese, është e egzageruar, është totalisht e pavërtetë? Kjo është në radhë parë është totalisht e pavërtetë, jo sepse nuk është e vërtetë që flitet për gjatë gjithë kohës për dopingu, sepse pavarësisht gjithçka ka pas dhe problematika, kjo është dhe shumë paragjykuese, sepse nuk është peshëngritja i vetmi sport që ka këto probleme. Mos harrojmë që po flasim për medalje ari, kampionatet botërore, Europian, dhe ka rezultate shumë mëdha. Po përveç sportistë ne i bie që të më kjo pjesa e kimisë, do të bëjmë edhe një universitet që të merr me këtë pjesën e kimisë, sepse s'na ngelet gjë tjetër, sepse institucionet këtu në vend nuk funksionojnë normalisht, domethënë për të marrë me këtë çështje problematike. Nuk kemi të vetëm në shqiptarët në botë. Mos harrojmë që çdo vit në botë farmaceutikat për antidopingut bëjnë namin. Nuk kemi ne ata që jemi furnizuesi më të mëdhenj të botës. Mos harrojmë që Rusia ka një mjeca sportista. Në radhë Kina, në radhë që janë superfuqi, domethënë që ishin dënuar. Nuk ishim ne ata të dënuarit. Okej. Atëherë po them e botës, por këtu domethënë do të bëjë një gangren një diçka tjetër që një miku im trener sportiv, në sport individual, më tha një gjë tjetër, për personin që ai stërvit, më duhet të jem unë, tha, sepse ti sapo the, Briken, që duhet të jeni dhe kimist. Në fakt, një gjë që nuk e bëra, ndoshta do ta kisha bërë, është që kisha prezantuar më saktë, ti je i diplomuar në Universitetin e Sporteve Vojokushi dhe sot je për master shkencor për shëndetin publik dhe fizik. Pra, do me thënë, e ke një profil në këtë pjesë? Shëndeti fizik dhe jam master shkencor. Pra, do me thënë, një afiliacion shkencor në këtë pjesë e ke, deri diku mund t'jesh më i kujdesshëm për gjërat që të prekin ty drejt për drejt në sportin tënd. Karriera im nuk fillon sot që unë po diplomam, unë kam 14 vite që jam pjesë e ekip kombëtar. Dakor. Po thoja, ky person, miku im Tavlan Sermasi, po ja përmend emrin sepse për mirë po e përmend, po thoshte që gjithmonë jam shumë i kujdesshëm të shoh listat dhe përditësimet më të fundit që vijnë sa i takon ilaçeve të cilat konsiderohen dopuese, të cilat nuk do t'i lejonin Luiza Gegës që të kishte rezultatet e pastërta totale. Përveç trajnerit i bie që të bëjë dhe rolin e kimisit. E kuptoni domethënë se çfarë problematikësh ka sporti shqiptar, ai është trajner. Roli i Taulandit është thjesht trajnimi. Briken, mos më thuaj që sportistët shqiptar të peshëngritjes janë dopuar pa dashje. Jo, kanë dhe ata që janë me dashje, normalisht sepse s'duhet ta marrim këtë pjesë, por duhet dim që pjesa më e madhe e peshëngritjes janë dënuar, imagjinoni, me lasix,
që s'është normal, domethënë një lastik që është përshkarkus. S'ka lidhje fare këtë dopingu. Një ndërta jam dhe unë që kam hyrë kjo pjesë, ka marrë tripolus, e marrë dhe sot. Ka marrë tripolus për bodybuilding natyral, që ke peshngritja dënohesh. Por kush do më thoshte më sa këta? Kush ishte ai që do ta merrte për sipër? I marrin edhe rrezikun të mirë dhe të këqijat. Sepse jetojmë në Shqipëri, domethënë pjesa antidoping nuk në mënyrë absolut nuk funksionon. Komiteti Olimpik Shqiptar, Kokshi, siç njihet ndryshme iniciale, ka përjashtoi ju për të marrë pjesë në lojërat mesdhetare të Tarragonës vitin e kaluar dhe ju dhe Daniel Gudelli keni qenë shumë të ashpër në rrjetet sociale ndaj Kokshit. Ka qenë një vendim i rikthem, domethënë ju përjashtoi për çështjet e dopingut, pra për skandalin e dopingut që përfshiu vitet e fundit Federatën Shqiptare të Peshëngritjes. Ishte një vendim, e them dhe sot, i padrejtë, sepse me atë kohë që ne morëm dënim nga Komiteti Olimpik, mos harrojmë që ishin 10 federata botërore të peshëngritjes që ishin dënuar. Shqipëria nuk bënte pjesë ndër to. Nuk ishte normale që ne na dënonte Komiteti Olimpik, sepse nuk po na dënonte federata botërore, sepse se kishim mushat adekuat. Tani nuk ishte normale që ne tu dënoheshim, por u mor masa dhe gjithçka mori fund. Më mohon 2 medalje. Të mohuan 2 medalje, ishte sigur që po të shkojë në mesdhetar. Pa diskutim. Pra të mohuan edhe ca para, ca shpërblime të tjera që pa diskutim. Por kjo ka kaluar tani ti rikthejmë, domethënë ç'a do bëjmë diçka akoma më të mirë. Si është e mundur që sporti peshëngritjes të qëndrojë pastër? Pra, është e pamundur, domethënë. Është e pamundur sepse siç e përmend dhe pak më përpara. Kemi pasur peshëngritës shqiptar të cilët kanë shkuar në Greqi, janë stërvitur atje. I keni parë vetë rezultatet më saktë. Piro Dhima, Luan Shabani, medalje olimpike, kampion olimpik, kampion bote. Nuk po flas për ata që ikën, po flas për ata që u stërvitën nga peshëngritës shqiptar o grek, Luan Shabani rastin konkret, të cilët më pas rezultuan me probleme dopingut. Është vetëm pjesë që më takon, domethënë, ta komentoj sepse e para unë s'kam qenë aktiv me atë periudhë dhe nuk di, domethënë, kam qenë larg. Nuk di të thuar se çfarë ka ndodhur realisht. Absolutisht. Dakor, dhe kemi rastin tënd që shkon dhe stërvitesh në Gjeorgji. Përse është e pamundur për ta mbajtur të pastër sportin e peshëngritjes? Pra në rastin kur kemi kontakte me persona që janë sportin e peshëngritjes, sportin në tërësi në Shqipëri, jo vetëm peshëngritjes. A jo vetëm peshëngritjes? Jo vetëm peshëngritjes, të gjithë sportin në tërësi. Se kjo vjen nga padituria, nga ajo pa diskutim, nga mungesa e të pasurit një stafi njerëzisht kualifikuar pranë vetes. Sepse plus presionin që kemi për kampionatin, garën, rezultatet, duhet merrem edhe me këto pjesën që është shumë e rëndësishme. Domethënë, kjo është pjesë që na takon ne. Nuk i takon as trajnerit as sportistit. Kjo është pjesë që është stafi. Domethënë në kampanja zakonisht shumë mirë si funksionon në Gjeorgji. Që sportistit vetëm gjë që ka është të ushqihet mirë dhe të bëjë servite. Kjo është pjesa e sportistit. Përveç ushqimit ti merr dhe vitamina. Pa diskutim. Nga e di që vitaminat që ti merr nuk hyn tek lista e substancave të ndaluara. Kujtoj për shembull për analogji një rast shumë të thjeshtë në datën 1 janar të vitit para 3 vjetësh mos gaboj, një substancë që ishte e lejuar, ishte bërë e ndaluar. Maria Sharapova, që besoj të televizionistë shqiptar e kanë dëgjuar të paktën për emër, teniste shumë e njohur, ish numër 1 i botës, e sponsorizuar nga Nike dhe nga sponsor të tjerë të mëdhenj, rezultoi e dopuar sepse zyrtarisht në harkun kohor të 24 orëve diçka që lejohej u ndalua dhe ajo ishte një ilaç që merrte. Imagjino çfarë stafi ka Maria Sharapova dhe krahasim me ne, sepse ka ndodhur dhe në Shqipëri. Ne duhet jemi të kujdesshëm plus rezultatin, e thash dhe më përpara, duhet jemi të kujdesshëm edhe për medikamentet, që s'është normale për ne sportistë, sepse presioni dyfishohet. Nuk është absolutisht është normale. Mund ta bëj dikush nga Komiteti i Antidopingut që kemi? Besoj që mundet të vështirë është. Të nxjerrë një listë të përditësuar. Është shumë vështirë. Pse? Është pamundur. Domethënë me këtë që po më thua do të ekzistojë gjithmonë rreziku i çdo sporti, mos harrojmë që ne dopingu të pafajshëm në thonjza. Mos harrojmë që jemi dhe njerëz. Sepse jemi njerëz me temperaturë, domethënë me dhimbje barkut, domethënë nëse merr qoftë një medikament për ftoje, del dhe doping. Do të shohësh se çfarë ka brenda ai medikament. Normalisht duhet kujdesem për gjithçka. Por kur vjen në fundi po atë fjalë për dhimbje njerëzve normalisht do shkosh dhe Briken Calja, cila janë planet e tua të ardhshme sportive? Lojërat Olimpike. Lojërat Olimpike. Është i vetmi synimi imi për medalje olimpike. Je në vendin e 6 në
jam i barabartë me të pesën. Me të pesën në Lojërat Olimpike. Jo, në Lojërat Olimpike jam i barabartë me të katërin. Në Lojërat Olimpike 2016-s. Në Rio. Në Rio. Po. Synimi? Të vetmi synimi është vetëm Lojërat Olimpike dhe medalje, asgjë tjetër. Medalje. Është shumë të kërkosh një medalje. E kam premtuar edhe 2018 dhe 2019 medalje në Europian dhe premtoj edhe një medalje olimpike. Çfarë do të bësh kur të mbarosh studimet? Thash je për master. Normalisht me sa di dhe kam informacion ligji sporteve, sportistët elitar si ju, shteti duhet i sistemoj diku, duhet një farë mënyre të gjej një punë të përshtatshme ose në strukturat e Ministrisë së Rendit ose në ato të mbrojtjes. Është një pyetje që vjen vërtet çuditë, domethënë që ekziston dhe sot ky ligj. Vendimi i qeverisë mundson medalistët që arrin kriterë, për shembull medalistë vendi i parë, vendi i tretë në Europë, vendi i parë, vendi i gjashtë në botë dhe vendi i parë, vendi i tetë Lojërat Olimpike punëson pranë këtyre ministrive. Por dhe sot e kësaj dite që ne flasim, kam pas kontakt, kam çu dokumentat, kam dorëzuar dokumenta përkatëse, që më duket e çuditshme që unë t'i dorëzoj ato dokumenta që jam arsimon, sepse kriteri kryesor i qeverisë është, po, kriteri kryesor i qeverisë, i vendimit i qeverisë është këto kritere që duhet marrësh këtë rezultat. Atëherë pse kërkohet për çfarë masteri vazhdoj unë, çfarë shkolle, unë mund të jem dhe i pa shkollë. Pse duhet domethënë këto pengesa gjatë gjithë kohës, këto janë burokratike, sepse thash unë mund të jem dhe me 8 vjeçare. E ke menduar të largohesh njëherë nga Shqipëria? Absolutisht jo. Luan Shabani apo në asnjë lloj momenti. Pse jo? Jo fare. Pse sporti është individual, njeriu një jetë ka. Jo, absolutisht. Unë jam i kënaqur pavarësisht gjithçkaje do ta vazhdoj karrierën deri në fund këtu në Shqipëri. Je 29 vjeç, sa vazhdon karriera sot që flasim, sa vazhdon karriera e një peshëngritës? 33, 34. 35 varet, domethënë si e mirë mban. Domethënë kemi edhe një 4 vjeçar të mirë përpara. Varet. Briken Calja, unë të falenderoj shumë që ishe me ne dhe kjo ishte besoj një provë që nuk jemi absolutisht indiferent ka shi njerëzve që bëjnë emër, bëjnë histori dhe shkruajnë emrin e tyre në atë librin e nderit të figurave të sportit shqiptar. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju. Nderuar teleshikues, ky pra ishte i ftuari i sotëm, një kampion i 3 fishte Europe në peshëngritje, Briken Calja. Unë ju kujtoj që i ftuari vjen sërish javën tjetër, deri atëherë bashkë mirupafshim. Unë jam Endri Xhafon dhe ju keni mundësi të ndiqni programin i Ftuarit çdo të martë dhe të njëjtën në orën 20 për të parë të gjitha videot e i Ftuarit, klikoni në subscribe këtu poshtë.